Live from Tirana. Live from Tirana. Live from Tirana, social top 5. Është premte miq dhe si që dini, ne vim me social top 5, rubrikën ton ku ne sjellim të përditësuara shifrat e Instagramit. Shifrat e Instagramit tregojnë në një lloj forme edhe suksesin e një personi specifik, sigurisht. Ose sa aktiv ka qenë, ëh? Patjetër. Ka bërë kjo. Por edhe kurështjen e njerëzve për të parë dhe për të ndjekur të gjitha fotot, postimet dhe jo vetëm të personazheve të njohur shqiptar, por edhe të huaj. Jam kurioz se Ksenia çdo më bilbilosësh këtë javë. Kujt i është ngritur dhe kujt i është ulur këja nga mbrapa? Janë vërtet personazhe të spikatur, të njohur të ekranit shqiptar, sepse ne do ta nisim pa diskutim me personazhe të njohur shqiptar. Ardit Çuni është ishte nën spektrin ton këtë javë. Sigurisht kemi soditur profilin e tij të Instagramit për një javë rresht dhe kemi parë që ai ka pësuar rritje të profilit të tij nga 120k në 133k, pra mijë ndryshe, sepse po flasim në gjuhën e Instagramit. Ardi Çuni ka publikuar këngën e tij më të fundit Dridhe, por do ta zbulojmë tani. Do ta zbulojmë tani apo do ta zbulojmë më vonë? E zbulojmë tani, jemi që jemi. E zbulojmë tani. Ardi Çuni do të bashkohet në studion tonë vetëm pas pak për të folur më shumë për këngën e tij më të fundit. Mirë, do të ndalemi tani te Butrin Timeri, ky djaloshi që rrëmben vetëm zemra gocash, edhe jo më kot, sepse di të sjellë këngët e duhura, por di edhe të postoj foto vërtet të duhura. Di edhe të luaj bukur. Butrinti është një personazh VIP që gjithmonë ka rritje në ndjekës të Instagramit dhe e kam thënë dhe vazhdo ta ritheksoj, ka një skuadër të mirë menaxheriale ideal. E vërtet, dhe ata e kanë bërë punën më së miri këtë javë. Sepse nga 917.000 ndjekës, profili i tij ka shkuar në 923.000 ndjekës. Ta mendosh për pak, Butrini shkon 1 milion ndjekës, sas. Okay. Ne ja urojmë dhe shpresëm ta festojë, sepse tani është edhe ky trend i momentit që në momentin që ti arrin një shifër të caktuar ndjekësish, ti e feston, merr një tortë e më the të dash. Pashim fatin e Butrintit në këtë moment. Po pra. Nga por ne po kërkojmë një tortë kështu live, thjesht për ditëlindje. Imagjinoje kur ne të arrim një numër të caktuar followers që do të jetë shumë larg ajo ditë kur e mendon. Mirë, ndalemi tani te Aurela Gaçe. Kjo vajzë nga Vlora. Në fakt Çupa nga Vlora është edhe kënga e saj më e fundit, një këngë energjike, sigurisht e miksuar pak me folkun, por që i ri më së miri për shtat Aurelës. Profili i saj nga 500.000 followers ka shkuar në 512.000 followers, dhe me sa duket, nga kënga e saj më e fundit është shtuar edhe kurioziteti i ndjekësve të saj. Duhet thënë që më falë se të presu, Aurela po planifikon promovimin e një albumi të ri, ku janë dhe këngët që është po ka lançuar. Çka do thotë, prisni sepse Aurelës do të vazhdojnë të rriten. Të rriten. Edhe këngët po, edhe followersat. Shkojmë tani te Jonida Malishi, e cila po pushon tashmë, ka shkuar diku me pushime me familjen e saj. Siç bën për herë. Siç bën për herë. Jonida. E gjithë jeta e saj është një pushim në fund të ditës, por di edhe ndonjëherë të na surprizoj me këngë, por edhe me lukun e saj të veçantë, stilin e saj që gjithmonë lakohet. Profili i saj nga 580.000 ndjekës ka shkuar në 584.000 ndjekës për këtë javë. Bravo, bravo. Dhe përmbyllim socialin top 5 nga personazhet shqiptar me Adrola Dushin. Nga 381.000 followers, profili i saj ka shkuar në 389.000 followers. Bravo. Pra, qartazi, kemi pasur vetëm ngritje të shqiptarve në ndjekës, po çdo të kemi nga hyjet e huaj, se këta ndonjëherë vetë befasojnë. E vërtet, por do të qëndrojmë sepse tani do të sjellim dalë Butrin Timeri, Kida dhe Ledri Vula. Do të rikthehemi me socialin top 5 për të huaj. Për ata personazhe që sigurisht rriten me miliona. Patjetër, dale se jemi dhe e prëmtë sot. Dale, Butrin Timeri, Kida dhe Ledri Vula. Kemi shijuar shumë të dhëngë dhe po diskutonim pak me Eliosin që është mirë që të kërcejmë, por edhe ti shijojmë të gjitha këto këngë që po na serviren gjatë verës, sepse në një lloj forme ti shpërndan edhe të energjinë pozitive dhe heq gjithë toksicitetin që na është grumbulluar për gjatë gjithë dimrit. Thuaje,
siç e themi, xhindet, hajde. Xhindet që i kemi brenda vetes, demonët. Por edhe sigurisht njerëz, shijojnë këtë verse, nuk e dihet ç'na gjen në vjeshtë, ja lar qof po mbyllemi prap, nuk e dihet. Kështu që shijoni këtë verë dhe bëni pushimet e duhura sepse të gjithë kemi nevojë për pushime të mira. Por tani le të përshëndrohemi tek personazhet të huaj, po pa u mbur kohë duke nisur me Jennifer Lopez. Kjo vajzë merr gjithë vëmendjen e botës, se një botë të tërë, sepse gjithësyt e botës janë kundrejt saj. 165 milion ndjekësa ishte profili saj javën e shkuar dhe ka shkuar në 166 milion, pra është rritur me 1 milion profili i Jennifer Lopez. Kambja El Paso është ndër këngët që po dëgjohet nga do, por edhe po kërcez shumë sepse është shumë ritmike. Jennifer Lopez është munduar për plot 9 orë për të dukur mirë edhe për të sjellë një videoklip siç asaj ka hije. Unë mendoj personalisht që nëse të tjerët kanë profesion, po themi X, pra këngëtare, ku dëgjojmë balerinë, flas për këto të showbizit, Jennifer Lopez ka profesion të duket e bukur, e freskët dhe e vërtet. Mendoj që ka kështu një full-time job, mendoj unë të faktën. Edhe duke marrë parasysh edhe shifrat që ajo përdor për të qenë kuruar dhe mirë, çdo gjë justifikohet. Do të ndalemi tani tek Olivia Rodrigo. Është ajo vajza e ëmbël e qet, por që menjëherë ajo publikon një këngë dhe bëhet hit global, bën direkte të xhiron e botës, edhe pëlqejet nga të gjithë. Ajo ka shkuar në 15 milion ndjekësa nga 14.5 milion në 15 milion, duke rrumbullakosur. Edhe shpresojmë që po e feston këtë, le të themi, rrumbullakosje të shifrës së 15 milionëve të followersave që ajo ka grumbulluar. Mirë, do të ndalemi tani te Kim Kardashian. Ah, Kimetia, më ndal. Kimetia, more Kimetia, që nuk na largohet nga Social Top 5 sepse gjithmonë kurioziteti për të është i shtuar dhe kemi një rritje prej 1 milionësh për këtë javë, nga 236 milion ajo ka shkuar në 237 milion ndjekësa. Mirë, dhe e përmbylli me Cristiano Ronaldo. Vazhdon të jetë mbreti i Instagramit ky djalë, nga 314 milion ka shkuar në 317 milion, një rritje goxha e konsiderueshme për Cristiano Ronaldo për këtë javë. Gjithsesi këto janë yje, do t'i quaja të Instagramit në këtë rast, që gjithmonë do ta kenë për shumë të lartë numrin e ndjekësve, edhe sigur mos postojnë. Sepse thjesht ideja që ndryje ndërkombëtar dhe e kanë arritur vet emrin e tyre ndikon shumë. Me mund të sakrifica tjetër, ëh, do të bëjnë edhe tyre krenare. Megjithëse ti në këtë stad ku jemi neve këndën ke nga mbrapa, kështu që sa ke shkuar ti? E kam një kë 10.7. Akoma si shkuar 11.000? Jo. Ju lutem shumë, ka mundësi brënda të djelës të qojmë kësinjë në 11.000 followers? Falim deri që përmë Falim deri Elios. Mirë, atë 5.000 lekshën të ja postaj. Mirë, ta një mëna flish. Me qëra fjalla, Ardit Quni e di shumë mirë që e duke në të gjuar nga makina apo ku do qofsh, po të presim në studio, falim deri të shumë. A i po vjen dhe është rrugës, shu që pas pak do tjetë me ne për të dhënë një intervju ekskluzive. Mirë, shkojmë tani te goca jon, Jennifer Lopez, dhe jo më kot folëm për të, por edhe përritjen e followersave të saj. Bashkëpunimi me Rau Alejandro, kjo është Kambja El Paso. Live from Tirana.